Falënderit për ju. Do t'ju gënalim pra ju keni dhënë tashmë në shfrytëzim sallën sportive për mbledhjen e këtyre në shkrimeve. Ka filluar ky proces sot apo do të fillojë ditëve në vazhdim? Na sot kemi post konsultime me asambleistët kuvendit komunal dhe kemi vendos edhe kemi vonë përshimin për shfruzimin e hapsirës publike objektit salës sportive cila gjendet në pjesën e veriore e cila është objekt komunal sepse në kuadër kuvendit komunal edhe u votu për ndërtimin, por fondet jenë kon nga Bashkësia Evropiane, jenë kon teren e kon vëzhgu terenin, jenë hi në objekt e kon po çfarë gjendje është, edhe na one i kom konsultu asambleistët edhe kom lyp përshimin, a mos përshimin nga asambleistët për shfruzimin, sepse ata decidivisht në kuadër kërkesës kanë lyp se bëtë specifike, situatë specifike që është, sidomos që është dimri dhe që është kohë eftoftë, na që tash e kemi dërgu edhe letrën edhe grupit inisus që na jemi d'akord për shfruzimin e salës në pjesën veriore, ja u kemi dërgu edhe Ministrisë Pushtetit Lokal, që tash do të presun dhe i Ministrë 2 janar qysh do të punojnë iniciativa, sepse ata s'jon lajmru me cilën datë do të mojnë, por si pas informatave. Zotri Uglani, na është 22 janari, a fati përfundimtar, pra kur gjithë këtë proces përfundon në fatet ligjore? Po, si pas uzimit administrativ, dokumentacionin e duhur në i kemi lonë 22 vjetor, 22 janore është afoti përfundimtar i procesit, por atë e kolje të tesime në kuadër uzimit administrativ që munën me lype dhe 15 afat kohor, na do të presëm që të detë ditët në VM, qysh do të shkojnë rrjedhet nga grupi inicius, sepse si pas informacionit ata do të shkojnë me 17, 18, 19 dhe me 20 do të kryet procesi 20% peticionit që është 3.640 në shkrus pjesës veriore. Pra, 3.640 duhet jetë numri në shkrimeve, zotë Uglanin, pra që ky proces të kaloi në fazën tjetër. Dhe pas kësaj, që ka ndodhë, pra cilat janë procedura tjera, duhet të vijë shkresa ose të kuvendi komunal çështja e shkarkimit, apo me automatizëm trajtohet nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve? Ja, one do t'i kry obligimet se si pas uzimit administrativ 3.640 janë votus 20% pjesës veriore, ku ata janë obligushëm mi pru kryesusit kuvendit do t'i dërgon në komisionit gjellor, edhe puna e kuvendit edhe kryesusit kuvendit parë në fazë do t'kryet, kurse tani fazat tjera do t'meret komisionit gjellor, sigurisht 50 pikë një votus. Zotë Uglanin, faleminderit shumë për këtë paraqitje të drejtë për drejtë dhe sqarime që dhatë përshikuesit tanë, sigurisht do t'jemi në kontakt të vazhdueshëm për të përcjellur edhe etapa tjera të këtij procesi. Faleminderit shumë. Pikërisht lidhur me procesin zgjedhor në komunat veriore është deklaruar sot edhe raport.